është mbajtur në katedralën Shën Shtjepin të Shkodër mesha shejt me rastin e ditës së dëftimit të Zotit, që njihet edhe ndryshe si festa ujit bekuar. Mesha shejt u celebruar nga i peshvi Shkodër Pultim Zot Angjëlo Masafra, i cili kërkoi që çdo ditë punojmë që të bëhemi më të mirë. Njëri mund të gaboj. Gabim mund të ndodhet. Jo gabime të përhershme, të rënda të përhershme. Nuk përputhemi të çonë krishterë. Nuk përputhet. Atëherë, duke shkuar këta tri djetarët të Krishti, e kanë adhuruar, kanë marrë hirën nga Krishti, e janë në këthirë në vendin e vetë, duke larguar njëherë që të bonë nga shejtani që ishtë. Gjithashtu është kremtuar dhe 21 vjetori shugurimit si i peshv i Shkodrës si im Zot Angjëlo Masafr. Për të fare lëroj Zotin, Papa Shën Gjon Palu Gjyt, cili edhe ka gjarë i mandijas që Më besoj këtë dëtyrë. Festa dëftimit të Zotit, ose festa e Epifanis që Kisha Katolike kremton me 6 janar, në apohon se askusht mos ketë frik nga Krishti dhe mesajë i ti. Pra në solemnitetin e dëftimit të Zotit, kremtojnë dëftimin e Krishtit para njerëzve të cilet përfaqësohen nga 3 mbretri dietar të ardhur nga linja. Kremtojmë Krishtin, i cili bëhet qëllimi i shtektimit të popujve në kërkim të shpëtimit.